Loreta Samara është një mësuese e pasionuar e gjuhë letërsisë, e cila për 25 vite resht ka dhënë mësim në një prej shkollave elitare të qytetit të Korçës, në shkollën Stavri Themeli. Sot në ditën botërore të mësuesit, ajo u rikthye edhe një herë pas çerek shekulli në shkollën e dashur, duke parë dhe prekur nga afër jo vetëm ndryshimet që ka pësuar gjatë viteve, por duke ndjerë, si të shprehet edhe vetë, të njëjtat emocione si në ditën e saj të parë të punës. Shumë emocionuar. 25 vjetë në kjo shkollë, më duk sot si kur do me një registrin në dorë dhe do fillon një mësimin ditën e parë të shkollës. Kemi qenë një brez mësusësh që kanë punuar me pasion, sepse në fundin mësimdhënia është vërtet, jo thjesht profesion, po është pasion, dëshirë. Është shpirti që kemi dhënë për vitet tëra, për edukimin e brezit të ri. Prej 22 vitesh, mësuese Loreta ka dalë në pension, por pasioni dhe dëshira për mësimdhënien nuk i është larguar asnjëherë. Ajo sot 78 vjeçe, kujton me mall kohën kur ka shërbyer në arsim, kohë që për të ka qenë më e bukur në jetë. Ne kishim shkumsin në dorë, kishim buzëqeshje në fytyrë, kishim dëshirën për të dhenë maksimumin tonë, dhe unë them që ajo kohë ka qenë koha më bukur që unë mund përfytyronja. Në koridoret e shkollës takuam një mësuese të edukimit fizik, e cila dikur ka qenë nxënëse e mësuese Loretës. Nevila Jorgji nuk nguron të shprehë emocionet e këtij takimi. Ishte kënaqësi e veçantë për mua që një ish mësuesja ime dhe unë ish nxënëse e kësaj shkolle ta takoj sërish këtu në këtë ditë ndërkombëtare të mësuesve. E kujtoj me nostalgji e kam të paruar mësuesi Loretën, gjithnjë ashtu e qeshur, gjithnjë ashtu me fjalë të ëmbla, na ka mësuar gjithnjë me atë mënyrën e saj aktoriale të them, ka qenë gjithnjë e dhënë me nxënësit, e bekuar ajo, të bekuar dhe ne që kemi kaluar në duart e saj. Dashurin për profesionin e bukur të mësuesit, Loreta Samara e ka shprehur edhe një herë sot, teksa mori pjesë në një orë mësimi, duke bërë për vete ashtu siç di ajo. Nxënësit e klasës së 5 të shkollës Stavri Themeli. Samara ka edhe një thirrje për nxënësit dhe studentët, të cilët ende janë duke u regjistruar në fakultete. Është një pasion që të ndjek gjithë jetën tënde. Edhe unë me këtë rast doja t'ju bëja një thirrje edhe nxënësve dhe gjimnazistëve që i kanë akoma mundësi tani për të regjistruar në fakultete. Të zgjedhin mësuesin, të shkojnë të bëhen fizikan, të bëhen kimist, se mësimdhënia është gjëja më e jashtëzakonshme që mund t'i ndodh njeriu në jetë. Si një mësuese e pasionuar e gjuhës, Loreta Samara nuk haron të theksoj rëndësinë e drejtë shkrimit dhe drejtë shqiptimit të gjuhës shqipe. Kryesorja për mua është futja e drejtë shkrimit në shkollë. Duhet me dojmos sepse ndjekim dhe Facebookun, shikojmë edhe në përpanele që flasin qoft politikan, qoft artist, qoft njerëz të ftuar, është problemi madh drejt shkrimit dhe drejt shqiptimit. Është një nga arsyet kryesore, një presje ose një pik presje ndryshon komplet kuptimin e fjalisë. Një mësues i mirë është një mësues i dashuruar me profesionin e vet. Një ndjesi kjo që Samara e uron për të gjithë mësuesit e ditëve tona. Duajeni shkollën. Duajeni arsimin. Duajeni mësimdhënien. Jo thjesht për të marrë një rogë, po për të kuptuar se aty është zemra juaj, është shpirti juaj, është pasioni juaj, është jeta juaj. Dashurojeni, sepse unë sot që flas, po them që dashuria ime e parë dhe ajo që më ka bërë, ajo që isha dhe ajo që jam akoma, është dashuria për letërsinë, për mësimdhënia. Këtë ja u dëshiroj të gjithë mësuesve. Teksa largohet nga shkolla Stavri Themeli, mësuese Loreta merr me vete mjaft emocione të bukura, ndërsa premton se do të rikthehet për një orë mësimi letërsie me nxënësit e klasave të 9-ta.